Me sot, si që dini, imi takuar me rastin e simpozumit që organizonë Unionit Zotor Muslimanë, titullet cilit është originaliteti dhe përshtatja. Ky simpozium vjen në basa ditë kaluarit të cilit ne organizuam në muajnë janar, simpozium me temë media dhe krizet menduarit, pra se si teknologjia sot ndikon në një kriz të menduarit dhe në një kriz të qenjes. Nevoja për të qëndruar tek ky tjetërsimi i qenies na bëri që ne të mbledheshim përsëri me një temë të prafërt, originaliteti dhe përshtatja. Ne do të mundohemi të diskutojmë në këtë takim sot mbi aspektet e fitras, që quhet arabisht, kemi mësuar nga xhallarët, ose natyrshmërisë e njerëzit, një dimension me cilin njeriu vjen në tokë për të përmbushur qëllimin në cilin ai është në tokë, për të adhuruar Zotin pra. Mirë po, sfida dhe përballjet e tij të vazhdueshme e bëjnë atë që ai të ketë kompromise të vazhdueshme, gjë e cila ndikon në një lloj tjetërsimi, siç e kemi thënë ne. Unë nuk do vazhdoj më të bëj gabimin të komentoj mbi gjithë këtë, sepse ne këtu kemi ftuar dy personalitete, një të fesë, po e themi, Hoxhën Bekir Alimi, mysafir nga Maqedonia. Ai ka kryer studimet në Jordani në vitet 91-97, mos gaboj. Gjithë nga ju, ndoshta një pjesë e madhe juaja është rritur me kasetat e Hoxhë Bekirit, ligjratat e para ndoshta që ka hasur gjatë kohës që është udhëzuar. Hoxha aktualisht është drejtori i bibliotekës në Xhamin Isa Pasha, po kontributi i tij një jetë në ligjrata pafund, në davet, në thirrje, jo vetëm në tërëhet shqiptare, po dhe në ato ndërkombëtare, kudo që ndodhen shqiptar. Pjesë e panelit ton është dhe vllai jon Edison Çeraj. Unë kam pak të vështirë për ta përkufizuar Edisonin, për arsye se kontributi i tij është në letërsi, në artin figurativ, në publicistik. Ai është autori i të paktën dy librave, i disa ekspozitave me pikturë, vazhdon pafund me botime, me publicistik, me redaktime dhe me radhë. Dhe ne këtë dokument, këtë takim sot do ta fillojmë me vllain ton Edison Çeraj, edhe Diçkarova, është aktualisht angazhimi i thirrë si pedagog në Akademinë e Arteve, i jep lëndën e filozofisë së artit. Pra do ta fillojmë takim me vllain ton Edison Çeraj. Tema në të cilën ai do trajtoj sot quhet Thuajsimi, aspekti etik dhe estetik. Po e ftojmë vllain. Pari, falenderojmë Zotin që na dha mundësinë të jemi këtu. Së dyti falenderoj Unionin për ftesën dhe për këtë aktivitet. Dhe natyrshëm edhe ju që pranuat këtë ftesë dhe jeni të pranishëm. Siç e tha dhe Iliri paraprakisht, tema ime është mbi të huajsimin ose ndryshe tjetërsimin. Aspekti etik, semantik në i farë mënyrë dhe ai estetik ose formal i dukshëm i ti. Letë të filloj me një sqarim përse për këtë termit, pra këti term, që ose para prakisht do më lejoni të them dy fjalë për titullin e simpoziumit, para prakisht. Përse i takon titullit të këtij simpoziumi, me originalitet ne kuptojmë gjendjen zanafillore, pra trajta e dlirë me të cilën vjen njeriu në këtë jetë si qenie në botë. Kurse me përshtatje nënkuptojmë rrugën që ai ndjek si banori i përkohshëm, rrugë e cila ose e ruan gjendjen zanafillore ose e tjetërson atë. Të mesme nuk ka. Dhe tani futem tek tema ime, pra tek të huajsimi dhe sqarimi i termit siç e thash.
Për ata që mund mos e kenë të qartë, fillimisht duhet të bëj pra këtë sqarim. Siç e vëmë re edhe nga ana gjuhësore, te kjo fjalë kemi fjalën, është një neologjizëm, pra është një fjalë e përbërë, i ose e huaj brenda kësaj fjale, gjë që na jep sinjalin e parë për ta dekoduar. E thëmë për mbleotazi, të huajësimi është një loj denaturimi i njërzores për brenda individit, pra aspekti etik. Pra një loj rënje e ti. Ndërsa, në më konkretisht këtu, me të huajësim kuptojmë tjetërsimin tonë në mardhënje me vetën, me tjetërim dhe me rrethanat. Pra, fjala është për përmasën e fetarisë e cila duke qartë që është sënuar ose është kurur në një farë mënyrë. Në pjesën më të madhe të ashtu quajtorave veprimtari fetare, vëmë re një lloj zhurmënaje vërtet shqetësuese. Pjesët përbërëse të cilës të përmbledhura bashkë përbëjnë as më shumë dhe as më pak sesa një spektakël që vjen e masivizohet për herë më shumë, duke i bashkangjitur kështu shoqërisë që në rrethon. Pra shumicës për cilën kemi harruar se janë të përhumbur, siç lexojmë në Kur'an. Ajo shumicë që Gideborë e quan shoqëria e spektaklit, ku në një farë mënyre forma është përmbajtje, muzikë, aktrim, performancë, njësim gjinish, surpriza, po deshet edhe pa fund, e kështu me radhë. Kjo është përmasa, ku është përmasa e domosdoshme religjioze në këtë rast. Çfarë bëhet me të kur po jepim kaq shumë pas aktivitetesh të tilla? Ku është thjeshtësia, përmbajtja, serioziteti dhe maturia? Abdesi po vjen duke u reduktuar vetëm në një higjien, kurse namazi vetëm në një bardh që duhet hequr nga që jemi shumë nxënë, ose vetëm në ndoca lëvizje gjimnastikore që shërbejnë si shajni për të lëvatuar kompleksin e palestrave që u japin formë trupave të dorëzuar me qira. Pa folur pastaj për muajin e Ramazanit, që sa vjen e shndrohet në një mbrëmje të stërzgjatur gala, duke plagosur lëng për shpirtërim dhe të qendrit të përmbajtur, që është padyshim thelbi i këtij muaji. Shkojmë me bindjen se shqetësimi më i madh në këtë rast është problemi nuk qëndron te gjunahet që mund bëjmë, por te dhënia me kaq pasion pas gjërave të lejuara, gjë që përbën një hedonizëm të llojit vet. Dhe, përpasoj, ky është hapi parë për të davaritur dallimin midis të lejuarës dhe të ndaluarës, përvojë cilën do ta kishim mësuar nga shoqëria që na rrethon. Nuk dua të ndalem më në këtë pikë, pasi besoj se këtu do përqendrohet më shumë hoxha i nderuar. Tani duhet të përqendrohem te një nga shkaqet kryesore që ka shkaktuar të tilla dëkuri si ato që prej ka më lart, që është pikërisht ndikimi. Fakti që jemi ndikuar aq sa nuk mban më kosi ujë për të shprehur një narrativ popullore. Duhet ta kujtojmë më shpesh thënien e njohur profetit: kush i përngjason një populli, ai është pjesë e tyre. Fatkesisht, ky hadith është interpretuar përgjithsisht vetëm nga ana formale. Më pak e rëndësishme, duke u reduktuar çështjen vetëm tek veshja, stili i qetjes e të tjera të kësodore, duke lënë më njanë kësisoj thelbin, ndikimin nga ana botkuptimore, që jep formë pas mënyrës sonë të jetesës, sepse çdo kush është peng i botkuptimit të tij ose i mungesës së këtij të fundit, duhet të ketë të tillë. Pra mendoj se kemi kaluar kufit përsa i takon ndikimit. Me pak fjalë e kemi tepruar, dhe çdo teprim ka pasoja të rënda, aq më tepër kur bëhet fjalë për çështje botkuptimore. Ajo për cilën duhet të vetëdijësohemi sa më shumë është se duhet ta njohim mirë backgroundin botkuptimor apo filozofik që qëndron pas mënyrës së jetesës në kushtet e një bote të ashtu quajtur moderne, e cila u ngjit në rilindjen evropiane dhe evoluoi kohë pas kohe deri në ditët tona. E thënë troç, në rilindje u sinua rënimi i një bote me Zotin në qendër dhe ndërtimi i një bote me individin në qendër, që vazhdon të ndërtohet edhe sot e kësaj dite. Pikërisht këtu qëndron enigma utopisë, kur e pamundura besohet si e mundur. Si rrelloj, siç lexojmë në Kur'an, harruan Zotin dhe ai bëri që ata të harrojnë veten. Me shumë se më asgjë dhe me askën tjetër, njeriu është sot është në një lloj konflikti të fshehtë ose të heshtur me veten e tij, shenjat e cilit
kanë marrë dhen. Nga një ranë, mund themi ashtu lehtëshëm, në thonjza, se kjo është pasoja që shkakton ankthi pa përgjigje ose pa qëndrim i qenjes në botë. Kurse nga ana tjetër, mund themi me siguri të plotë se nëse ka një çështje që meriton përqendrim dhe thellim në këtë kohë, është padyshim njerëzorja. Natyrisht jo vetëm nga pikpamja fizike dhe rrethanave që po krijohen, por mbi të gjitha nga pikpamja metafizike. Sepse gjithë çfarë po ndodh në botën e kapshme nga shisat nuk është gjë tjetër veç se pasojë e një shtrembrimi apo ngërçje të madhe metafizik. Ja pra që njeriu nuk është fëmijë ose pjellë e natyrës, sepse po të ishte nuk do përjetonte kurfar ankthin, e si rrelloj nuk do shtronte as pyetje. Dhe konflikti me veten do ishte thjesht një pamundësi. Pak thelluar çështjen e origjinës, nuk mund të hidhet hapi i parë për të mbajtur qëndrimin e duhur mbi ankthin. E nëse hidhet ky hap, atëherë qenia përballet me një tjetër ankth, më thonjza, i cili ka burim, objekt, dhe nuk e topit qenien si i pari, por e motivon drejt përmbushjes. Trajtat e konfliktit me veten sa vinë bëhen edhe më të papritura, edhe më befasuese. Këto trajta po shfrytëzohen në formë masive sa në industrinë e filmit, mbase përfaqësuesi më tipik i kulturës masive, sa si subjekte për letërsinë, për artin pamor, i cili ka kohë që është zhytur në realitet duke u bërë vetëm një zgjatim i tij në trajta paksa të tjera, deri edhe për formatet caktuara, spektakli, humori, ku natyrisht pjesë e tyre dhe brenda vetë vorbullës, së shënjuar janë edhe vetë shënjuesit. Një qenie e tillë, sa sipas Darwinit që urvat shkencërisht të eklipson të origjinën, sa si pas Freudit, që i bëri thirrje për të çliruar antojta nga kufit tradicional, si ndalesat, tabut, komplekset e tjerë. E sa si pas Sartrit, që de facto mbështet Darwinin me formulimin pikant eksistenca i paraprin thelbit. E sa si pas neoistëve të tyre, gjendet si sot kryekrejt në një ullkrysht tërsisht të paralizuar për balë gjdo pushteti që e mësyn me devizën e përhershme që kështu duhet të jesh. Pra, për sa më sipër, del që njeriu nuk lind, por bëhet, si pas t'i bëtë kuptim. Dhe duhet bëhet me pa tjetër, cila dhe qoftë kostoja e eksperimentimeve në këtë drejtim. Kush e merë për sipër të logaris kostot fizike të shekullit që lam pas dhe të këti shekull në cilin kemi hyrë? A ekziston ndonjë ekuacion që merë për sipër të zgjidh thjesht dëmet fizike që janë shkaktuar njerëzit në emër të njerëzit, qoftë dhe vetëm në shekullin e madh të zhvillimit të paprecedent e të arritjeve të paimagjinueshme më parë, siç dhe shpallet apo shfaqet? Çfarë pas kemi arritur këtu? Një qenie e tillë krejt e çarmatosur, sepse është bërë shumë që të harroj thelbin me cilin vjen, madje edhe të distancohet prej tij me vetdijen për të qenë lirë, për ta gjetur atë rrugës ku të dalë, ndër rrethana të cilat na japin trajt në vend që tu jepnim ne trajt atyre si Halifullah. Ndër rrethana që na farktojnë si mos më përçudshëm, në vend që ti farktonim ne si mos më përshtatshëm për të ruajtur thelbin me cilin lindim apo vendosemi si qenie në botë. Ato thelb që tani ua kërkojmë me vrull e pezëm rrethanave, ndërkohë që e kemi për brenda. Ato vetëm sa na kanë vënë në gjumë me një anestezi fantastike. E si mund tjeti lirë njëriu kur ka humbur lirinë e brëndshme dhe çdo veprim e ndërmer jo së brëndshmi, por së jashtmi, në varësi të rrethanave, ashtu si t'ja diktojnë ato. Liria përjetohet dhe manifestohet një herësh kur njëriu i zotron rrethanat dhe jo e kundërta. Por gjithë problemi është se këtë duhet ta meritojnë. Dhe pas kësaj, pyetja që nxjerr krye pashmangshëm është: a është normale kjo normalja jonë? Nga njëherë si edhe tonat të kujtojnë Charlie Chaplinin në kasollën e vetë tek filmi 12 drejt arit, kur ky merret me punë shtëpie, pa ndjerë fare se banesa e tij po lëkundet dhe po shket në gremin. Në përgjithësi jemi të prirë të mendojmë se rendi në cilin jetojmë është në rregull, që gjërat janë brenda një normaliteti që përsoset, dhe kështu rendi na duket i natyrshëm, sepse kështu bojatisin politikanët, analistët dhe intelektualet e uborët dhe mediat e kontrolluara, që shpërndajnë kartolina të parajsës këtu dhe tani. Kur dalim nga shtëpia, shtëpit dhe ngrehinat shumë kaqe që na rrethojnë gjithandej, na ngjajnë më shumë sikur janë pikuar nga një planet inteligjent, qysh prej kohësh që nuk mbahen mend e jo thjesht si ndërtesa të projektuara nga njeriu e të bëra po nga njeriu për njeriu.
Profesioni që ushtrojmë na duket si domosdoshër për mbarvajtjen e harmonisë në botë. Bisedat apo diskutimet që bëjmë me miq e me të njohur i shohim si të nevojshme për të ndryshuar status quo-n në të cilën gjendemi. Pozita dhe profesionet e tjera, cilat do të qofshin dhe pavarësisht si ushtrohen, jo vetëm që na duken pjesë e një rendi normal, por na zhysin shpeshherë edhe në lakmi sëmbuese. Specialistët dhe ekspertët që ngjyjnë ekranët dhe gazetat me pudrën bio, i marrim si fallxhorët për shtatur që na rrëfejnë se çfarë duhet bëjmë e si duhet ta bëjmë. Rrobat që përdorim janë bashkë ato që duhet të jenë. E as që çojmë nëpërmend se ndonjëri mund dal nudo ose me një veshje çuditshme, na thonjza, e të shpraz një karikator Kalashnikovi ndër kalimtar madje, kjo na vlen vetëm sa pakës për pakës humor spontan, nga që pak gjë e qëndësishme ka mbetur për të shkëmbyer. E kur ndodh një gjë e tillë, si në rastin e Breivikut, e të qindra si vëllezërve, si motrave të tij këndej parë tokës së humanizmit, mbajnë gojën hapur përballë njëri tjetrit në pritje të ndonjë anestezie lokale. Po ashtu, as që çojmë ndërmend se mbi ne mund të shfaqet një avion bombardues e të çfaros një qytet të tërë për disa sekonda, nëse na kap lapsi ndonjë të superfuqishëm. Apo tani më këto teknika apo taktika janë vjetruar, sepse kjo po ndodh ngadalë, jo si ekspresi që gjerbim në mëngjeset tona pa ag përmes farmacive dhe ushqimeve që konsumojmë. Edhe bankat që i kemi në çdo qoshk strategjik në kuadër të urbanistikës post-laike, na duken se mua aty ku janë duhet jenë, se përndryshe na derdhë qyteti si kola ndër copa akulli standarde. Bankat janë vetë paraja e përkthyer në tre përmasa, pra 3D, ose një instalacion dhe performancë postmoderne me shkas nga pamja dy përmasore. Po, bashkëbankat, mbretëreshat e kohës, që kanë më shumë sklever se që kanë patur të gjitha mbretërit e kaluara të marrë së bashku. Edhe këto pra, na duken krejt natyrshme. Vetëm të ashtu quajturat skandale, që u bë kohë e gjatë që janë bërë thjesht intermezzo dhe medjave, sikur na tundin pagës, por vetëm për e shumta tre ditë, sa vjen, sepse vjen ralla e skandalit tjetër. Ose gjëmat e tragjeditë, edhe këto sikur na shkundullojnë, ndoshta më shumë për faktin se na duket vetja aq të pafuqishëm sa edhe fjalët na ngecin në gryk. Vetëm kështu duhet të marrim vesh ne. Jo. As këto nuk na bëhen mësim. Jemi rënduar kaq shumë vetëm në pësime metafizike, saqë komunikimi me veten dhe me tjetrin sa vjen na bëhet edhe më i pamundur ose post absurd. Me sa duket jetojmë në një kohë post absurde. E po ç'është post absurdia? Pse i kemi dhënë gjë përgjigje absurdit? Jo. Po nihilizmi? Jo. Po iluminizmit? Jo. U dashka shkuar më larg. E kush po e vret mendjen për këto? Këto janë punë për filozofët, me që i kanë shpikur, le të gjejnë ato përgjigje për tilla çështje. E nëse gjitha këto na duken normale, atëherë le të urojmë njëri tjetrin për tullën që kemi vënë në këtë ngrihim, por askush nuk do e marrë iniciativën të urojë i parë. E në të kundërt, atëherë le të merremi me dritaret se në gazmend të sipër kemi harruar t'ja bëjmë. Si konkluzion, mund të them vetëm ai që nuk e njeh sallë si duhet besimin dhe botëkuptimin e vet, mund të jetë i ekspozuar ndaj ndikimit për të cilin folëm. Kjo është një çështje e brendshme, së pari, për secilin veçmas, por është një çështje që ka të bëjë dhe ka një lidhje të fortë me dijen. Pra, se sa ja dim vlerat asaj çfarë ne përfaqësojmë. Përsjatja dhe thëdhimi në dije kanë qenë dhe mbeten përmendja më e fuqishme për çdo kënd, gjë që përbën një shpluhurosje të sigurt të qenies nga shtresat e harresës që i mbivendosen gjatë rrugës si qenie në botë. Aq më tepër sot, që me sa duket ka një ngërsh në adresimin e vetës tek një model i caktuar. Ju falenderoj për vëmendjen. Departamenti i Shkencave Sociale. Për të folur, për të ngelur përsëri tek procesi i tjetërsimit që po përjetojmë sot, ne kemi ftuar Hoxh Bekir Alimin,
të trajtoj diçka mbi atë se si jetësimi i islamit është një barierë e fortë mbi tjetërsimin dhe ruajtjen e natyrshmërisë. Hoxh, urdhëron. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد ابن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين تندروار تبرانشم نكت سيمبوزيوم të ndëruar hoxhallar, shoqërues të këtij simpoziumi, e ndëruara udhëheqësi e Unionit Studentor Musliman, që keni marrë përsi për barën e organizimit të këtij simpoziumi, e shfrytëzoj rastin që fillimisht të falenderojmë Allahun në fuqi plot për beqatitë e tij të shumta dhe të vazhdueshme me të cilat ai vazhdimisht na gëzon dhe na beqaton. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka hyni që meriton adhurim veç Allahu Dhul Gjelal, i cili është një parival dhe pa ortak. Dëshmoj dhe deklaroj se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i Allahut me të cilin Allahu subhanahu wa ta'ala e vulosi vargun e pejgamberis. Salavatet dhe selamet qofshin mbi këtë burr, mbi familjen e tij të pastër të ndershme, mbi shokët e tij fisnik dhe të sinqert, dhe mbi gjithë besimtarët që ndjekin rrugën e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam deri në ditën e gjykimit. Pas këtyre falënderimeve të adresuara Allahut subhanahu wa taala, falënderojm edhe vullahun ton Edisonin me këtë ligjërim të tij. Allahu i dhashë ymër e shëndet, i dhashë urtësi dhe begati dhe e bëft qertë të mirave dhe mbyllë këqijave inshallah taala. Tema të cilën Unioni Studentor Musliman ka propozuar që të jetë pjesë e debatit ose bisedës në këtë simpozium është nisë nga një breng reale e cila sa do vjen ditë për ditë e bëhet më i madhë si realitet. Dhe kjo është e vërtet për shkak se fuqia e rikthimit popullit shqiptar në islam, sidomos me kalimin e disa dekadave, këtë rast dy dekada të plota, vjen edhe zbehet në dy drejtime, një në vetë vullnetin, entuziazmin, fuqin e asaj pjese të udhëzuar në fillimin e viteve 90 dhe të lashet problemet vështirësi që i kanë ata në jetën e përditshme, dhe e dyta që vjen se rezultat i të parës mungesa e fushatave, e aktiviteteve të ndryshme për të vazhduar elanin dhe entuziazmin e thirrjes islame që nga dekada e kaluar. Dhe këta dy probleme na sjellin problemin tjetër ku veç fillon një pjesë e madhe e strukturës së xhamatit musliman në vendet tona të fillon të bën kompromise dhe koncesione me realitetin ignorant të cilin ai jeton dhe gjendet. Dhe gjithë problemi është se si duhet të pozicionohet muslimani në këtë rast. Dhe debati dhe polemika rreth izolimit dhe integrimit është një debat i cili vazhdimisht na paraqitet si temë për të cilën ne si xhallah, po edhe të tjerët që na ndihmojnë në këtë proces të vetësimit të popullit tonë aspektin fetar islam, si sociologët, psikologët e kështu me radhë, është një debat që normalisht neve në imponohet vazhdimisht për shkak të këtyre problemeve me cilët ballafaqohet një pjesë e madhe e popullit tonë, sidomos e rinjisë e cila dëshiron të jetë e udhëzuar fetarisht, por dhe normalisht dëshiron që të gëzon një lloj statusi normal në shoqërinë ku ai jeton. Si zakonisht në shoqëritë postkomuniste, postateiste, njëri besimtar, pa marrë parasysh a është musliman, a jo musliman, i besimeve tjera, e sidomos një musliman, e ka shumë vështirë të arrijë një status normal në atë shoqëri. Jo të avancuar, normal. Dhe ai diskriminohet në shumë rrethe shoqërore.
Fatkesia bëhet më e madhe kur dikush për neve vetiu distancohet për shoqërisë dhe pastaj I jep shkas të tjerëve që ata ta shikojnë me njësi tjetër dhe ndryshe. Andaj, ajo që na kemi analizu dy dekadat e fundit dhe kemi sjellë si një konstatim I cili nuk është final, sepse akoma është në fazën e studimit dhe analizave, është që na duhet krijojmë moduse të mesme për të tejkalu të gjitha këto situata problematike me cilët na ballafaqohemi. Andaj, ne nuk kemi të drejtë të izolohemi, sepse kemi përsipër një obligim të madh, të rëndësishëm, historik, ajo është thirrja njerëzve në udhëzim Zotit. Nuk guxojmë të izolohemi na nga një shoqëri e cila ka vuaj dekada me radhë pa besim e sot vazhdon akoma të jetë në atë gjendje. Po edhe integrimi e ka kostën e vetë. Edhe integrimi I të rëndësishëm shoqëri mund bëhet shkak I tjetërsimit, i tretjes, I shkrirjes të rëndësishme në këto sisteme ignorante, në atë kuptimin fetar ignorante, gjahilite, të cilët sot dominojnë në mesin e shoqërive tona. Dhe për këto shkaqe, ne vazhdimisht duhet kujtojmë hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, I cili thot bedel islamu gariba, wasa jaudu gariba, fatuba lil guraba, ka filluar islami I huaj në Mekë, do të I panjohur nga shumica e njerëzve që jetonin në Mekë, dhe si I tillë do të kthehet xheneti qoftë për ata njerëz, dhe në transmetime tjera të këtij hadithi qëndron alladhina yuslihuna idha fasada an-nas idha ata që përmirësojnë ata e kur njerëzit janë të prishur apo kur njerëzit të prishin. Dhe ky hadith I konstaton dy të vërteta të rëndësishme. E para, se shpesh do të ndodhë muslimanve të ndijen të huaj në mesin e popullit të vetë. Por, këto ndjenja dhe emocione dhe këto dvërteta nuk duhet tjenë penges që ajtë mërë përsi për rolin e reformatorit, ose ajo që para përqej të quaj për mirësuesit. Si që thotë dhe më thonë Allahu Dhul Gjelal duke të reguar për Shuajbin a.s. In uridu illa l-islah. Unë dua vetëm për mirësimin e gjendjes o ma të ufiki illa billah se fundja suksesi është në dorën është nëse na kapemi për Allahum subhanahu wa ta'ala. Dhe ky hadith që tregon momentet e vështira që i ka përjetuar popullion shqiptar, sidomos këtu në Shqipëri, po edhe në vende tjera, gjithashtu na bëhet si një motivim shtesë që na të marrim përsi për të luajmë rolin e përmirësuesve në vendet ku gjindemi, duke filluar që nga qeliza bazë e shoqërisë familja, e deri te rrethet më të gjëra të mundshme në jetën tonë shoqërore. Dhe kjo kret vjen si rezultat I faktit se njeriu është qenje shoqërore. Dhe këtë konstatim e ka përmend Imam Ibn Khalduni në librin e tij që flet për zhvillimin e popujve dhe civilizimeve, do shumë shekuj më hardhët se sa të themelohet sociologjia si shkencë dhe bazuar në shumë argumente fetare nga Kurani fesnik dhe nga hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, se Allahu Dhul Gjelal kur e krijon njeriu ja bën detyrë dhe obligim që ai të jeton do thot në shoqëri dhe në këtë formë ta zhvillon jetën mbi tokë dhe në këtë formë ta udhëheq jetën mbi tokë në drejtim të fitimit të kënaqësisë Allahu Dhul Gjelal, e cila pastaj ju sjell mirëqenje njerëzve në këtë botë dhe normalisht ajo që është besimin muslimanit dhe shpëtim të përhershëm dhe lumturi të përhershme në jetën e amshueshme pas vdekjes. Dhe lidhje me këtë dëshiroj të përmendit një hadith të mirënjohur, por është interesant lidhshmëria e shoqërisë muslimane, e cila tregohet në hadithet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam të shumta, për shembull për tyre el mu'minu lil mu'mini kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'dha. Besimtari me besimtarin raportet mes tyre I ngjan një ndërtese e cila ndërtohet prej tullave të cilat gërshetohen dhe lidhen ngushtë njëra me tjetrën. Andaj na e kemi detyrë dhe obligim që parimin e jetesës në shoqëri, në xhamat, në kolektivitet mos të eliminojmë asnjëherë
nga aktivitetet tona dhe agjendat e përditshme, qofshim na hoxhallarët apo xhamati dhe pjesa tjetër të mëdhenë e shoqërisë, sepse ashtu e mbrojmë njëri tjetrin dhe e ndihmojmë njëri tjetrin. Andaj, jo rastësisht pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tregon se edhe pejgamberët e Allahut, që janë njerëzit më të zgjedhur nga ngjiri nga lloji njerëzor, ata nuk kanë arritur që vetë të bëjnë reformat që i kanë bërë në popujt e tyre. Andaj thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ma min nebiin illa wa kana ma'u hawariyun. Çdo pejgamber ka pas ndihmëtarët e vet. Nuk kanë arrit sukses edhe pejgamberët e Allahut më të diturit, më të aftit, më të urtit, që vetë vetiu të arrin suksesin, të japin kontributin, të ndryshojnë gjenjen e ignorancës e pranishme në shoqëritë ku ata kanë vepruar. Por në bashkëpunim me të tjerë, dhe na e dim shumë bukur se si Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është ndihmuar, do thotë, në mënyrë të madhe nga Ebu Bekri radiallahu anhu, miku i tij, e Omeri, e Othmani, e Aliu dhe sahabët tjerë në përgjithësi, të cilët do thotë e kanë ndihmuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam për të përshuar amanetin të cilën e kishte marrë nga Allahu subhanahu wa taala. Na tregon Imam Maliku në Muwatta'n e tij një tregim shumë interesant të Ebu Idris el-Hawalaniut, rahimahullahu ta'ala, njëri prej tabiinve i njohur për devotshmërinë e tij dhe seriozitetin e kapjes për fe. Ky tabi'i tregon një rast nga jeta e tij, thot u futa në xhamin e madhe të Damaskut dhe aty një qoshtë të xhamisë e pash një djalë që shëndritke, ishin grumbulluar njerëzit rreth tij dhe në gjitha çështjet që kishte mendime të ndryshme mes tyre i drejtoheshin atij për zgjidhje dhe përgjigje përfundimtare. Dhe shkova kur e pash në atë formë, do thotë që njerëzit merrnin prej tij dije, nesër herët në mëngjes shkova në atë njëjtën xhami dhe e takova të njëjtin djalosh aty dhe i thash: "O djalosh, nuk të njoh, por të informoj se dua sinqerisht për Allahun subhanahu wa taala." Ky djaloshi i tha: "Tregom sinqerisht se për Allahun më don, e nuk ke kurrë farë prapavije dhe interesi, i betohet në Allahun se për Allahun të dua dhe nuk kam asnjë interes." E përsërit tre herë. Dhe ja përgjigjet, i përgjigjet tre herë njëtën përgjigje dhe pastaj i thot ky djaloshi i ri: "Të pyeta këtë gjë sepse kam dëgjuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke thonë: Wajibet mahabbati lil mutahabbin." Kam dëgjuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke thonë se Allahu dhu jalal ka thonë: "Wajibet mahabbati lil mutahabbin fiyya, wajibet mahabbati lil mutazawirin fiyya, wajibet mahabbati lil mutajalisin fiyya, wajibet mahabbati lil mutabadhilin fiyya." Kam dëgjuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke thonë se Allahu i lartësuar ka thonë: "E meritojnë dashurinë time ata që duan për hir time. E meritojnë dashurinë time ata që vizitohen për hir time. E meritojnë dashurinë time ata që rrinë bashkë për hir të Allahut. Dhe e meritojnë dashurinë Allahut ata që sakrifikojnë dhe harxojnë për njëri tjetrin për rahatin dhe komoditetin e njëri tjetrit." Dhe kjo hadith është i njohur, dhe kjo djalosh i ri ishte Muad ibn Gjebeli radiallahu anu, i cili kishte shkuar në Damask dhe dhe mësën të muslimanve fejnë Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra kjo hadith të regon këtë parim se jeta është shoqëri, edhe kjo shoqëri ndërton mbi parimin e dashurisë ndërsjellët, vizitave të ndërsjellëta, takimeve të ndërsjellëta dhe kontributit të ndërsjellët për ta zhvilluar shoqëri. Dhe çdo formë tjetër individuale do të jetë e fuqishme, por nuk do të jetë e mjaftueshme ta mbron atë nga tjetërsimi dhe nga shkridhja, për shkak se sulmet e ignorancës në kuptimin fetar, që do ta shohim pastaj pak më vonë se cili është bot kuptimi islam në lidhje me xahilietin dhe cila situatë quhet situatë e xahilietit, në këto sulme të vazhdueshme e ka vështirë ai vetë u reziston atyre. Dhe andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam qëndroi në Mekë 13 vite, rezistoi sulmet e idhujtarëve të Mekës, mirë po kur u shtua numri dhe u futën në mesin e muslimanëve
njerëz të kalibrave të ndryshme, njerëz me lëndë, me natyra të ndryshme, siç thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "An-nasu ma'adin", se njerëzit u ngjajnë nxeheve, dikush është si ari, dikush është si hekuri, si bakri, kështu me radhë. Dhe pasi që u shtu numri i kalibrave të ndryshëm të njerëzve që futën në Islam, atëherë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam do të tregoj hijretin shpërngulen se njëra prej metodave me të cilat njeriu e mbron vetveten. Dhe këtu tek hijreti është shumë më rëndësishme ta kemi të qartë se është tre kategori ose do tre forma. Që është shumë më shumë rëndësishme ta kuptojmë na sot në rrethona tona kuptimin e shëndosh të hijretit. Siç thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hadithin që transmeton Imam Buhariu në Sahihun e tij, El muhajiru men hajara ma naha Allahu anhu. Muhajir, emigrant, është ai i cili e braktis atë që ja ka ndaluar Allahu subhanahu wa taala. Andaj fillon emigrimi, hijreti i vërtet i besimtarit ku ai e braktis një mëkat. Pastaj është emigrimi ose largimi nga vendi ku bëhet mëkati. Andaj kjo ishte domethënë me muslimant kur u larguan nga Mekja dhe shkuan në Medinë. Dhe e treta është largimi nga njeriu që e bën mëkatin. Dhe kështu muslimanët kur e kanë parimin e vëllazërisë dhe shoqërimit dhe kanë parimin e largimit nga mëkati, vendi ku bëhet mëkat dhe mëkatari, atëherë ata e konsolidojnë domethënë rrethin e tyre dhe shoqërinë e tyre dhe fillojnë që të mbrohen, a njëkohësisht fillojnë që ata me projekte të qarta, me hapa të qarta të projekteve të tyre të fillojnë përmirësimin e shoqërisë e cila do thot i ka shumë elemente të cilat shkaktojnë krimin apo shembin e asaj shoqërie. Normalisht tek problemi i izolimit dhe integrimit, që është temë debati që përmendëm pak më herët, integrimi me mision të caktuar është zgjidhja më e mirë që e ka muslimani nëse ka krijuar një bazë, një komunitet musliman të avancuar fetarisht dhe në momentet kur ai dobësohet i kthehet bazës së vet atje të mbushet me iman dhe të ushqen diturit e tija dhe normalisht të shëron plagët e tija që i merë në veprimtarin e ti me pjesën tjetër të shëqëris ku ai gjindit dhe jeton. Dhe për këtë shkak pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u dha përgjigje të qartë të gjithë atyre që shpesh për shkak të konflikteve të vazhdueshme me gjahilijetin dhe pa aftësis për të ngadhnjën çdo betejë me ta, ndihet i lënduar shumë dhe e vendos izolimin total dhe largimin nga ballafaqimi me xhahilitetin dhe lëndjen e gjendjes ashtu si është, duke ai u kujdes ta ruan vetveten e tij. Këtyre pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe gjithë neve na thot: "El mu'minu alladhi yukhalitu an-nasa wa yasbir ala adahum" خير من الذي لا يخالط الناس ولا يصبر على اذاهم. Besimtari që përzihet me njerëz dhe u bën sabër dëmeve që ia shkaktojnë njerëzit është më i mirë se besimtari që nuk përzihet me njerëz dhe nuk bën sabër në dëmet që ia shkaktojnë njerëzit. Do thotë ky hadith jep shumë mësime dhe porosi, mjaftojnë dy kryesore që neve na interesojnë këtë rast. Është e para se përzihja me njerëz na kushton, ka kostën e vet. Nuk është ajo do të pa kosto, dhe kështu që nëse dikush mendon se shoqërimet tona me shtresat caktuar të shoqërisë ku jetojmë na janë pa kosto, ai e ka gabim. Mirë po, gjithashtu duhet ta dinë se përzira me njerëz është një obligim i yni dhe na e kemi detyrë që të përzihemi me ta për të kontribuar në tejkalimin e situatave kritike në aspektin e besimit, në aspektin e moralit, në aspektin e familjes, në aspektet sociale, cilat fatkesish gjinde në shëqërit tona. Dëmë na, si popull, se cili me veqërit e veta në vendet ku jetojmë, kemi, dhe thot, jemi në utkryqe të mëdha dhe të rezikshme, dhe nëse na nuk bëhemi një pies e asaj shëqërije cila urdhron në të mirë dhe ndalon nga e keqa, dhe mundohet kontribon me mish e me shpirt, plot sinqeritet dhe dëmshuri për të kalimin e situatave të shtira dhe të kësheja në cilë gjindemi, atëherë dhe na nuk e meritojmë atë epitet që në galon Allahu Dhul Gjelal ku thot, kuntum khejra ummetin u khrijet lin nas, jeni ummeti ma i mirë që këndi ndalë për njerëzit. Andaj këtë epitet na e kemi marë për shkak të emrune bil marufi vë të nëhon al munker, urdhërojnë të mirë dhe ndalonin
e keqa. Dhe gjithashtu e kemi patjetër të dallohemi nga ajo logjikë e cila dominonte te një pjesë e Benu Israilve, të cilët u munduan një kohë ta pengojnë popullin e tyre nga devijimi dhe keqpërdorimi i situatave, dhe kur u lodhën edhe filluan të thënë lime të idhun e kaumin një lahu muhliku o muadhibu më adhe me shedida, pse ju këshiloni një popull që Allahu ka për t'i dënu ata dhe ka për t'i shkatruar ata. Dhe kjo logik shpeshere në mungesën e sukseseve të dukshme materiale që numërohen, i vjen se cilit njëri për nesh, edhe e shtin ka mendimi i izolimit edhe e largon nga mendimi i përbaljes me problemet e shëgjistë cilin a jeton edhe vepron. Andaj, kësaj grupet njerëzve u përgjigjet grupa besimtare e cila kishte marë përsi për emanetin dhe misionin e urdhërimit në të mirë dhe në ndalimin e keqja, ma adhiratin ila rabbihim wa la'allahum yattaqun, e bëjmë këtë punë që ata mos kanë arsye para Allahu subhanahu wa ta'ala dhe ndoshta dikush për tyve bot i devotshëm. Do thotë, ne e kemi si detyrë dhe obligim të veprojmë konform rolit dhe misionit që nga caktuar Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe kjo vjen si një pikë tjetër për cilën do të flas pak më vonë. Ajo që neve na ndihmon dhe është një pengesë e madhe në rrugën e tjetërsimit ton për shkak këtyre trysnimeve dhe presioneve është të ndihemi krenar me këtë Islam. Fatkesisht në rrethana të ndryshme dhe për shkak trysnive të vazhdueshme disi na humb neve krenaria me këtë fe dhe fillojmë ta fshehim Islamin ton për interesa të ndryshme. Do të qofshin ato materiale, qofshin ata statusore, më thonë, qëfar statusi do të keshtin në shoqëri, qofshin ata të aspiratave personale, avancimit, karierës, kemi në fatkesisht në se përvoja jonë komunikim me xhamatin në sjellin në që ti kemi parasysh të gjitha këto forma. Do të kemi një pjesë të njerëzve që për shkak të interesave karieriste, ata janë gatshëm të fshehin Islamin e tyre. Nuk kanë tyrisni, nuk kanë probleme. Nuk është sikur se besimtari që e fsheu imanin në familjen e faraonit, sa ai do të rrezikojë jetën e tij. Mirpo neve për shkak të interesave karieriste e fshehim Islamin tonë. Nuk e manifestojmë Islamin tonë. Për shkak të disa interesave materiale e fshehim Islamin tonë dhe nuk kemi guxim të manifestojmë të rësisht Islamin tonë, ose për shkak domethënë të mungesës së karakterit të fuqishëm i cili e publikon atë që e beson dhe është i gatshëm të bëmballë sfidave dhe pasojave me cilët ballafaqohet njeriu që ka këtë karakter të lartë. Andaj të ndihemi krenar me këtë Islam është njëra prej pikave që Kurani fisnik vazhdimisht e potencionte, dhe kjo ka qenë e dëshmuar mjaft mirë nga biografia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, po ashtu edhe sahabët e tij. Si sot Allahu dhe gjelalë Kur'an, wala tehinu, wala tahzanu, wa antum ul-a'launa in kuntum mu'minin. Mos u mërzitni dhe mos u ligishtoni se ju jeni më të lartë nëse jeni besimtar. Andaj, ti që ke besim në zemrën tënde dhe në mendjen tënde, ke përparësi para ati që se ka këtë besim. Dhe nuk duhet të ndihesh inferior ndaj ati, për kundra ziti duhesh të ndihesh superior ndaj ati. Po jo në kuptimin e mendje madhësisë, edhe refuzimit të vërtetave ose përbuzjes së të mirave dhe të njerëzve, por thjesht që të bëhat ky do të kjo ndjenjë e superioritetit shkas dhe motiv që ti të veprojsh me tjetrin që edhe atë të ngrisish nga e gjendje e mirueshëm që është e të bëhat i barabart me ty. Dhe krenaria e kësaj feje tregohet gjithashtu qartë me veprimin e Rebi ibn Amir radiallahu anhu dhe takimi i tij me perandorin Persian, i cili ka qenë një musliman prej shtresës më të ulët të musliman, nuk ka qenë nga pjesa kushtimisht thonë, sepse nuk ka asi dalime, më bjëthjesh për të lecuar kuptimin sot, se s'kemi drejt të bëjmë kësi klasifikime, se sigurisht do të gabonim, po ka qenë një njëri prej më të thjeshtëve nga sahabët, do të nuk ka qenë në mesin asaj pjese elitare të sahabëve, që ishin vazhdimisht në konsultim të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mirë po ndije krenar me Islamin e tij dhe në përballje me një perandor, ai do thotë e kishte atë krenaritë të Islamit dhe ja tha troç ato maksima, ato doktrina të mëdha që akoma sot njerëzimi ka nevojë ti përsëris ato dhe punon
për realizimin e tyre, në kushtin e ju jemi njerëz që kemi ardhur që të nxjerrim njerëzimin nga adhurimi i njerëzve në adhurimin e Zotit njerëzve, nga padrejësitë e feve në drejtsinë e Islamit dhe nga ngushtica e dunjas në gjerësinë e dunjas dhe ahiretit. Do të kanë do të tre parime të rëndësishme që ai me plot gojë ja tha një perandorit. Do të nëse na e krahasojmë këtë shembull me një shembull bashkëkohor, sot do të ishte kur secili prej nesh do të kishte guximin që ti drejtohet kryetarit të shteteve më të forta së botës e t'ja jep këto udhëzime ose t'ja jep këtë qëndrim të tij që sot fatkesish nëse ndodh një gjë e tillë do të kishte belëvzime të shumta të shumica prej nesh dhe nuk do ta kishte atë guximin dhe vullnetin dhe fuqinë për t'ja thonë troç dhe do të pa ndalur këto maksima të rëndësishme. Plenaria me Islamin duhet të jetë e pranishme tek ne sepse kjo fe e jonja ka shumë argumente që tregon se është e natyrshme dhe automatikisht do të dominon mendjen e shëndoshtë të secilit njeri. Duke filluar që nga doktrina e besimit. Nuk kemi na do të doktrinë më të lehtë të besimit si ta doktrina islame. Edhe jo rastësisht prej sureve më të shkurta në Kur'an e kemi një sure që e përshkruan Zotin me 5 fjalë. Dhe këtu s'mund ta gjesh askund, do të për ta kuptuar konceptin e Zotit në fe të tjera, duhet të lexosh shumë vëllime librash. Edhe duhet shumë sqarime për të evituar kontradiktat mes një sqarimi dhe tjetrit. Ne e kemi domodin shumë shkurt dhe qartë, kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Që çdo fëmijë musliman do të e din e mëson për të parave dhe i ngulitet thellë në zemër dhe mendje. Duke pas kësi doktrinë kaq të qartë edhe të thjeshtë për ta kuptuar, duhet ndihesh kënaqur se nuk ke nevojë shumë të lodhesh për ta bindur veten, por gjithashtu edhe për t'ja treguar të tjerëve këtë doktrinë. Gjithashtu, rregullat e arta ose të urta të ligjit islam që do të kanë mbijetuar shekuj me radhë dhe akoma çdo kohë pas kohë dhe herë pas here shoqëritë jo islame vinë konstatim se kanë nevojë për to. Do të nëse në luftën e parë dhe dytë botënore është detyruar perëndimit pranon poligamin si zgjidhje për numrin e madh të vrarëve prej meshkujve në ato lufta, do të sot në këtë shekull na jemi gjithë dëshmitar se ata të gjithë njerëzit thënë se kemi nevojë për sistem bankar islam për të evituar krizën ekonomike. Dhe nuk shkon një shekull, a nuk del shesh nevoja e tjerëve për rregullat islame e mos flasim për nevojën e muslimanëve. Balansin e madh dhe të urt dhe të rëndësishëm që ka sjell Islami në mes domethënë detyrave dhe obligimeve të asaj që është shpirtërore me atë që është fizike, të asaj që është individuale me atë që është shoqërore, të asaj që është e dunjas me atë që është e ahiretit. Dhe këtë balans nuk e ke asë kur tjetër përveç se në mësimet e Kur'anit fisnik dhe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu prej gjërave që neve na ndihmon të ruhemi nga tjetërsimi, është normalisht njohja e Islamit dhe shtimi i diturive tona në lidhje me botkuptimin Islam rreth Zotit, njeriut dhe gjithësisë. Tre koncepte që kanë të bëjnë, do thot, edhe me pjesën reale të jetës së përditshme, po edhe me konceptet filozofike të cilat vazhdimisht neve në imponohen në përmes kanaleve të ndryshme të komunikimit masiv, duke filluar që nga mediat, interneti, studime, dhe më thonë që nga shkolla filore e mesme universitet e kështu më radhë. Kur do të kemi informatat të mjaftueshme mbi konceptin Zot, do në konceptin njeri dhe konceptin gjithësi, atër pa dyshim se kjo do të në ndimon të shumë që na të rezistojmë tjetërsimit, sepse edhe këto koncepte të përshkuara do të në mënyrën fetare islame neve në bojnë shumë ma të fuqishëm edhe ma krenar me këtë besim që kemi dhe këtë islam që kemi. E kuptim Zotin si krijues të qiejve dhe tokës, krijuesin absolut dhe të cilit duhet të nështrojmë dhe të cilin të vetëmin duhet të adhurojmë dhe nuk mund të dalim nga pushteti i tij asnjëherë. Dhe kjo neve na bën të vetëdijshëm edhe kur jemi vetë, edhe kur jemi në shoqëri, të kemi frikë Allahut dhe të ruhemi prej gabimeve dhe gjunave ose të ruhemi prej situatave të cilat sjellin hidhrimin e Allahut subhanahu wa taala. Gjithashtu kur kuptojmë se njeriu si krijesë e veçantë e Allahut subhanahu wa taala, të cilin Allahu e ka nderuar dhe ka ngritur mbi gjitha krijesat tjera,
duke e krijuar në formën e përsosur, pastaj duke e bërë më këmbës të tij në tokë dhe pastaj duke i dhënë detyrë dhe rol që ai të zhvillon jetën mbi tokë konform udhëzimeve të Allahut subhanahu wa taala, atë kuptojmë se roli i jot që ka shumë i madh dhe të gjithë na të jetën tonë duhet ta harxojmë për ta realizuar këtë rol dhe për të dhënë kontributin dhe për të shërbyer vendin dhe popullin ton për atë që është më e mira, më e dobishme dhe më e sakta në këtë botë, e cila pas gjithashtu na sjell shpëtimin edhe në jetën pas vdekjes. Gjithashtu puna e gjithësisë, kur kuptojmë se atë gjithçka është krijuar në qiell dhe në tokë është për qendër shërbimin e njeriu. Dhe ato nuk janë ndaluar për besimtarin, por gjithashtu nuk duhet të jetë qëllimi final i tij. Do qëllimi final i diturive dhe aftësive të tija që i ka, por njeriu duhet të shfryzon ata, ato të mira që ka krijuar Allahu Azza wa Jalla për të shtuar besimin në Allahun dhe për të ndihmuar njerëzimin që të jenë besimtar të devotshëm kërshi Allahu subhanahu wa taala. Dhe në lidhje me këtë, do të përmendem pak më herët, kur njeriu i cili e din rolin e tij që është mëkëmbës i Allahut në këtë tokë dhe ka për detyrë dhe rol adhurimin e Allahut dhe lehtësimin e jetesës së njerëzve në këtë botë, duke jetuar një jetë të lehtë dhe të këndshme, nëse është besimtar dhe bën vepra të mira, pastaj të tjerëve jo besimtarëve që nuk është obligim të detyron ata të jenë besimtar, të mundson gjithashtu një jetë të lehtë konform udhëzimeve të Allahut dhe xherat, sepse sikur të dimë të gjithë na mësimet e Islamit do të i shërbejnë edhe muslimanëve, por edhe ka ligje të cilat e përcaktojnë edhe raportin ose mënyrën e jetesës së jo muslimanëve nën hijen e ligjeve të Islamit. Dhe kjo krijon për të krijuar një jetë më të lehtë të muslimanëve. Prandaj duhet ta përmendim vetëm si rastin e Omer ibn Abdulaziz, si kalif i drejtë i muslimanëve, i cili 2 vite ka qenë kalif i muslimanëve dhe ka arritë do të thotë që të krijojë një sistem social në shtetin e tij, i cili sistem social akoma sot nuk është i realizuar. Andaj, si shtregojnë historianët në libët e historisë, në kohën e ti, kur ai e grumblon zeqatin, u thot punëtorve të këti sektori, të fesarit të shtetit, Bejtul Malit, merë në zeqatin dhe ndaje në njerëzve që kanë nevoj. Ata i thëjnë, nuk ka njëri që ka nevoj në shtetin tonë. Thot, dërgëja një ushtris, i thot, ushtria na tani jemi në valën e shlirimeve dhe fitoreve, na nuk kemi nevoj për pasurin nga shteti sepse kemi mjaft. Thot, shkoni edhe kërkoni borxhlit, laja një borxh në atymve. E kryjnë këtë detyrë mbetet shumë pasuri. Thot, shkoni kërkoni të rrit dhe të rejat që kanë nevoj të martohen dhe martoni me pasurin nga thesari i shtetit Islam. Shkojnë i hulumtojnë të gjithë ato raste që janë, kanë nevoj për martesë dhe kanë mungesë ekonomike, e kryjnë edhe këtë detyrë. Mbetet përsëri pasuri. Shikoni, thot shkoni, kërkoni të gjithë ata krishterët dhe hebrejët që kanë nevojë për ndihmë dhe kanë borxhe, edhe shërbeni edhe ata nga kjo pasuri. Kur e kryen edhe këtë shtresë të shoqërisë, thot përsëri ka mbet pasuri në thesarin e shtetit islamik, thot merrni atë pasuri dhe bleni me to grurë dhe hidhni atë kodrave dhe maleve që mos thuhesen në kohën e Omer ibn Abdulazizit vdisnin kafshët apo shpenzët nga uria. Dhe ky sistem social që është ndërtuar atje, dhe lejë që ka qenë dobishëm për muslimanët, lejë që ka qenë dobishëm për jo muslimanët, madje ka qenë dobishëm edhe për kafshët edhe për shpenzë, faktisht për krijesa tjera përveç njerëzve. Kjo tregon se dobia e njerëzimit nga mësimet islame është shumë i madh, mirë, po fatkesisht shumë herë na ballafaqohemi me situata kur gjendemi të paaft për të dhënë përgjigje kritikave dhe dilemave që vazhdimisht, domethënë, spikaten për emisione të ndryshme debatuese në mesin e muslimanëve. Dhe për këtë shkak muslimani e kupton rolin e tij në jetë si njëri i cili ka ardhur bën një revolucion pozitiv, jo revolucion kuptimin e ndryshimit të pushtetit, por në kuptimin e ndryshimit të botëkuptimeve të kë njerëzit. Dhe lufton kashi gjahilietit që gjindet për balë ti, i cili i ka 4 komponente kryesore, të cilët i përmen Allahu Dhu Gjelal në Kur'an, fillon me botëkuptimin e shtrembër dhe të gabuar mbi Zotin. Dhannul gjahilie, botëkuptim i shtrembër dhe ignorant mbi Zotin. Vion me qeverisje gjahilite, hukme gjahilije, pastaj vion me
asabijetul gjahilije, fanatizmin ignorant, gjahilit, i cili fatkesisht akoma ekziston në shumë shtreset të shëshërive tona, dhe për të përfunduar me një prej, do thot, veprimeve që sot civilizimet bashkore maksimalisht e keq përdorin, ajo është do më thonë femra dhe lakurisia e saj të berru gjilgjahilije, gjveshja për lakurisi ignorante që tentohet në përmesaj të degradohet figura e femrës dhe do thot, ti ndrohet detyra dhe roli që ka e në shoqëri. Andaj, përball këtyre komponenteve të ignorancës, është detyra dhe roli i muslimanit që të bën këtë revolucion në ndrimin e botë kuptimeve dhe, do më thonë, luft me to, duke e ruajtur identitetin e vetë dhe integritetin e ti si musliman këtë shoqëri gjahilite ku a i gjindet dhe vepron. Normalisht se ky proces nuk është shumë i lehtë, nuk është edhe shumë i thjeshtë, ka nevojë që gjithna së bashku të ruaj njëri tjetrin dhe të mbrojmë njëri tjetrin duke e ruajtur xhamatin, siç thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dy besimtar janë më të fuqishëm ndaj shejtanit se një, tre besimtar janë më të fuqishëm ndaj shejtanit se dy, e kështu me radhë. Andaj sa më shumë që rrim bashk edhe bashk veprojmë në jetën tonë të përditshme, aq më të fuqishëm do të jemi dhe aq më shumë të mbrojmë njëri tjetrin nga tjetërsimi dhe humbja e tiparëve të një, do thot, identifikimi fetar të shkresës sonë muslimane që njëndin në këtë vende. E lusim Allahum dhu gjelal, vazhdimisht në ebdje të dobishme dhe veprat mira. E lusim Allahum subhanahu wa taala që të në bën vigilant dhe i sfidave në cilët balafaqojme dhe të në ndihmon dhe të në ebë urci që ti te kalon në mënyrën matë mirë edhe matë sakë edhe matë shëndosh të gjithë ato sfida. Kjo është ajo që kam përgatit të paraqes para jush. E lusim Allahum tjetë e bereqeshme dhe dobishme. Wallahu ta'ala a'lam, sallallahu ala Muhammedin wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Si gjithmonë hoxha i palodhur, Zoti është përbleft për gjithë mundin, edhe pse vjen nga udhëtimi nga rruga. Këto ishin dy referatat e takimit sot. Normalisht dilema mes natyrshmërisë për krah tjetërsimit dhe asimilimit është e vjetër sa vetë njerëzimi dhe ndoshta e tillë do vazhdoj gjithmonë. Ne do mundohemi të japim kontributin ton për ta qartësuar këtë pjesë. Ishte kënaqësi që ndejmë bashkë dhe jo vetëm, pra ishte kënaqësi që dëgjuam jo vetëm dy ligjratë, po edhe që ndejmë bashkë dhe për ta vazhduar këtë takim tonin, ne në dalje kemi një koktej modest. Pjesa e parë për të qenë më komod është për femrat, pjesa më në brëndësi është për meshkujt. Zoti ju shpëlbof dhe ju takoheshim në aktivitete sa më të prafta.